erdeme sinto Ramazani plotmışi me iftar me sifir bu ay içine başkol bir erdeme sinto Agjerimit të pastron, shpirt e zemër ti shëron, për Allah me bo një pun, shumë fish Zotit ta pagun. Agjerimit të pastron, shpirt e zemër ti shëron, për Allah me bo një pun, Shumë fish Zotit ta pagun Mirë se erdhen mesin ton Ramazani plot më shir Me iftar e me sifir Muaji që na bashkon Elhamdulillahi alladhi hedana li hadha وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد لقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم وتل بعد ذلك زنين ان كان ذا مال وبنين صدق الله العظيم فالندريم dhe lavdrimet i takojnë Allahu xhalleshanuhu të gjithë mëshirshmit mëshirplot i cili nga mëshira e tij e pakufishme i dërgoi njerëzimit pejgamberin e fundit Muhammedin alayhi salatu wassalam si udhërfies për këtë botë dhe shpëtimtar për botën e ardhshme ahiret e lutim Allahu xhalleshanuhu që të derdhë bekimin e tij mbi pejgamberin alayhi salatu wassalam mbi familjen e tij të pastër, mbi ashabët shokët të cilët i ndihmuan në korat më të vështira dhe mbi gjithë besimtarët musliman anëmban botës. Të nderuar antarë të qendrës islami shqiptare në Shtutgart dhe rrethin, vëllezër dhe motra, të rinj dhe të reja dhe ju që po na ndiqni nëpërmjet rrjeteve sociale, më lejoni që t'u përshëndes të gjithëve me përshëndetjen e bukur islame, Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Pasi në fillim të muajit të bekuar të Ramazanit, ne si besimtar musliman, ja kemi vu vetvetes tonë një qëllim esencial, që me ndihmën e Allahu Xheleshanuhu, dhe me vullnetin tonë dhe vendosmërinë tonë, inshallah do të mundohemi që gradualisht çdo ditë të largojmë nga një negativitet të cilin e kemi në brendin tonë si besimtar musliman. Sonte do të flasim për shpifjen, e cila është shumë e rrezikshme, dhe prej veprimeve të këqija që fatkeqësisht është e përhapur shumë në ditët tona, është shpifja. Shpifja do të thotë që ti përmendish dhe ti veshish një tjetit, ato cilësi që ai nuk i ka. Kjo është një vepër shumë e shumtuar. Atë nuk mund që ta bëje përveç si një njeri i cili është i ulët dhe i lik. Shpifja në fakt është gënjeshtër që fabrikon dikush dhe pastaj me këtë gënjeshtër e akuzon një të pafajshëm. Dhe mos harojmë se shpifja në islam konsiderohet prej mëkateve të mëdhaja dhe është rrepsisht e ndaluar, pra është haram. Duke u nisur nga kjo, neve pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe Allahu xhaleshanuhu në ajete të shumta kuranore, pejgamberi alayhi salatu wassalam në hadithe të shumta të tij, e ka cekur se sa e rrezikshme është të qenurit njeri i cili bën shpifje. Dhe ka thënë se, Allahu Gjeleshanuhu në gjenet nuk do të hije asnjë shpifës. Këte ka cekur pejgamberi alayhi salatu wassalam në hadithin e çmuar të tij. Prandaj, prej Ebu Hurerës radiallahu anhu transmetohet se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë, ku njerë e ka pjetur njerëzit apo shokët të cilët i ka pas rrethe për qarti, u ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, a e dini thot kush është më i keqi mes jush? Sahabët i than, Allahu Gjeleshanuhu dhe i dërguari e ti e din, më së mirë ti, ja Resulallah. Pejgamberi alayhi salatu wassalam tha, më i keqi mes jush është ai i cili është të dyftishi, i cili njërës parë i shkon me një fytyrë, e tjetërës parë thot i shkon me fytyrën tjetër. Se sa e rrezikshme është kjo,
tregon pejgamberi alayhi salatu selam duke hecur rrugës pran dy varezave, është ndal pejgamberi alayhi salatu selam dhe e ka vu veshin aty por më ndigju. Ato çka e kanë shoqëru pejgamberin në habit. Dhe pejgamberi alayhi salatu selam më pas u ka thënë, sikurse mos kisha pas sot frikë, se zemra tuaj sot do të kishin plasur nga frika, do ta kisha lut Allahun xhaleshanuhu që të shihni sot ju atë çka shoh unë dhe të ndëgjoni sot ju atë çka ndëgjoj unë. Atër i than ja Rasulullah, po çka pa e sot ti, çka ndëgjove sot tu? Tani sot i ulën sot me laqet dhe u mshonin sot me zjarr prej zjarmit të xhehenemit dy personave. Dhe kjo ka qenë para mendoni është vetëm dënimi i varrit. E lere mua se çka pret ajo pas si caktohet nga ana e Allahu xhaleshanuhu, kush për xhenet e kush për xhenem. Atër e pyetën sahabët, po ja Rasulullah, çfarë ka bëu sot këto ditë çka as dënim të rreth pas ka pas? Njëri prej tyre sot pejgamberi alayhi salatu wasalam, kur e ka krijuar sot nevojën e vogël, nuk ka pas kujdes. Ndërsa i diti sot e ka pas qejf sot shpifjen, me bajt sot fjalë prej një vendi në një vend tjetër. Prandaj vëllezër dhe motra, keni kujdes se kjo është prej dënimeve të rrepta nga ana e Allahu xhaleshanuhu dhe është një mëkat shumë i shumtuar dhe i urir nga ana e Allahut xhaleshanuhu. Transmetohet se Hamad bin Selama ka thënë, një njëri thot e ka shitur një shërbetor, mirë po kur e ka shitur, i ka thënë ati blersit, ki thot është shumë i mirë, i ka thot gjithë të mirët, punëtor është, krejt thot i ka, vetëm thot ka një mangësi, qka thot, vetëm se shpif thot e ka qef me shpif. Blersi nuk ja vërë si problematik të madhe këtë, tha, nuk ka problem, tha, unë po e martë, mere tha po të kesh kujdesë. Mirë, a i cili është mcu me bo shpifje, kaluan disa ditë, disa javë, disa muaj, atër filloj me njëherë shërbetori që të hedh atë smundjen e mbrenshme të nxjerrë të këtjerët. Edhe çka bori, puna e parë, çka tha, shkoj zonjës së shpis i tha, buri i tha, do dëshiron thë të asjelë tha një grua tjetër. Por nëse ke dëshirë tha, por mos me e sjelë atë grua në shpi, tha natë tha, kur dhe fjetë tha gjumë, shko tha meri tha prej mjekrës e ti disa qime, që unë tha të të bëj një magji. Gruja u mahnit, tha ndoshta është e mundshme. I njëti person, shërbetori, shko i tha edhe burit, tha son të tha gruja tha ka me të mbit tha ti. Edhe këti hini dyshimi në brendin e ti dhe filloj që mos me fjetë. Sa ushtri në gjumë, gruja shkoj që ti marë disa, e mori një thik me vete, gruja shkoj që ti marë disa qime, prej mjekrës e ti, kur e pa buri, mendoj se gruja ka me embit dhe ki embiti gruan para ti. I njëti person shkoj e lajmëroj familjen e gruas dhe shkoj lajmëroj edhe familjen e burit. Dhe pre di fiseve, Allahu Gjeleshanu e din vetëm se sa ka qenë numri i atyre të cilët janë bitur nga kush? Vetëm nga shpifja. Shpifja vëzë dhe motra është më i keqë, shpifësi është më i keqë se sa edhe vetë magjistari. Për arsye se ai për një orë mund të bëje më keq se sa magjistari që ka mund të bëje për një muaj. Prandaj të dyja këto janë të ndaluara nga ana e Allahu Xhaleshanu. Allahu Xhaleshanu në suratul Meset, kur tregon për gruan e Ebu Lehebit, gruan e mingjes së pejgamberit alayhi salatu wasalam, e cila barte thera, barte sot krande, vetëm e vetëm e pengon të thot rrugën ka kalon të pejgamberi alayhi salatu wasalam. Wa mra'atuhu hammalat al-hatab. Ku Allahu xhaleshanu thot, edhe gruaja e tij thot ajo që barti thot dru, fera. Mirpo, dietarët islam thonë se pse përmendet këtu pikërisht dru e ka për qëllim thot ngatresat dhe shpifjet. Për arsye se shpifjet dhe ngatresat quhen druin për ndezje. Do të thotë që ai i cili bën shpifje, ai paraqet armiqsi dhe luftë dhe i japin flakën thot, ashtu sikur se i japin thot drunjë zjarrit thot për me undes. E njëjta gjë thot është edhe ajo. Por Allahu xhaleshanu e dim se përfundimi i saj gruas së Ebu Lehebit ka qenë siç ka mbajtur ashtu drunjë dhe thera kundra pejgamberit alayhis salatu wasalam, një ditë litari në fit i vin dhe rrokulluesit në kodër dhe shkon deri në vrasjen e saj, ashtu si që ka bëhë dëmë
dhe shpifje pejgamberit alayhi salatu wassalam. Ne kemi për obligim që si musliman ti kemi gjithmonë obligimet e Allahu Gjeleshanuhu, për arsye se pejgamberi alayhi salatu wassalam hadithin të cilin e transmeton Ibn Omeri radiallahu anhu thotë se i dërguari i Allahu Gjeleshanuhu ka thënë kur Allahu Gjeleshanuhu e ka kryuar gjenetin dhe i ka thënë gjenetit, urdhëro thot të flasësh diçka o gjenet. Gjeneti ka thënë, i lumtur do të jetë ai i cili ka me hidh thot tek une. Pastaj gjithashtu gjeneti tha, pa shëmadhëri dhe fuqin tënde tha o zoti im, nuk do të strehon të këti dhe nuk do të hidh thot në kategorin time, pra nuk do të hidh në gjenet, kushtot, është 8 kategori të njëzisht thot. E para thot është alkoholisti, e dita thot është ai cili vazhdon që rregullisht thot që të bëjë zina, i treti thot është shpifsi, i katërti thot është kodoshi, i pesti thot është polici i cili është i dhunshëm, i gjashta thot është diseksori, i shtati thot është ai i cili i ndërpret thot lidhjet farefisnore. Kush i ka thot këto cilësi, ai thot lerëse nuk do të mund të hije në xhenet, pas nuk ka mundësi thot me endi thot erën e xhenetit. Shëndohet se Omer ibn Abdulazizi, njëri prej kalifëve të njohur të muslimanëve, një ditë pe ditëve i erdhi një njeri dhe i tregoi për një njeri tjetër. Atëherë Omer ibn Abdulazizi shiqoni edukatën e muslimanit kur dëshiron me e eduku dikën me u largu prej shpikës. Atëherë ai i tha: "Nëse dëshiron thot, do ta shqirtojmë thot rastin tënd. E nëse gënjen, atëherë jepi atyre çka përmendet Allahu xhaleshanu në Kur'an ku thot: Ja e gjuhel ledhine amenu, in gja e kum fasi kum binebein, fe të bejtjenu. O ju të cilet keni besuar, kur u vjen thot dikush me ndonjë lajm, atër shqirtore thot mirë ata, kur u vindu me ndonjë lajm thot ai qka është i prishur, shqirtore thot mirë, a është e vërtet, ajo apo nuk është e vërtet. E në qovë se thot jo, atër e thot në që e je i sinqert, atër do t'jesh pri atire qka Allahu Gjeleshanu në Kur'an thot, hemmazim me shaim binemin, do thot që, që është përgujuës, ban fjalë ndër njerëzit. Kur i ndëgjoj këtë fjalë, edhe në fund Omer ibn Abdulaziz i tha, e nëse dëshiron, tha, atër do të falim. Atër njeriu e pase është atë që ka kishte për dëshirë me e dhënë, është gënjeshtër, bërtiti me të madhe, më falë të oprisi i besimtarve, më falë, dhe asnjëherë më nuk do të bëjë diçka të njashme. Dhe prej këtij momentit, asnjëherë më ki njeri nuk ka bërë që të bëje çka shpifje në mesin e besimtarve musliman. Tregohet se një njeri e ka vizituar shokun e vet. Dhe në momentin që e ka vizituar shokun e vet, atëre ka filluar që t'i tregoje për disa njerëz tjerë. Dhe ai në atë moment tha: "Jeni lodhur tha çka keni vizituar tha deri këtu. Për arsye se më bëhet edhe mua me tre cilësi jo të mira. Më keni bërë tha që ta urej tha shokun tim, pa me pas asnjë faj. E dyta tha, në zemrën time tham keni shti disa preokupime, disa dyshime, çka nuk është mirë tha me hi në zemrën e besimtarit musliman. Dhe e treta tha, vet jeri treguar të pasigurt dhe gënjeshtar, edhe dëshironi që edhe mu thot me mështin atë grupin e tyre. Prandaj është interesant se në kohën e Musaut alayhi salatu wasalam, Beni Israilët i goditi një that i madh, thatësia e madhe, sa që Musa alayhi salatu wasalam doli 3 ditë radhazi me gjithë popullin në vendin më të lartë për t'i bëu dua Allahu xhaleshanuhu që të lëshojë shi. Pas 3 ditëve Musa alayhi salatu wasalam ju drejtua Allahu xhaleshanuhu dhe tha: "O Zoti im, robët e mi dhe bashkë me mua thot, që janë lutur thot 3 ditë radhazi, ndërsa ti thot nuk pëlqen shi. Çfarë është ta puna me ne tha O Zot?" Atër Allahu Gjeleshanu i ashpalli Musaut alayhi salatu wasalam duke i thënë: "Nuk do ta plotësoj tha dëshirën as ti dhe as atyre që janë me ti tha. Nga se në mesin tuaj ndodhet tha një shpifës i cili vazhdimisht të shpifën." Atër Musaut alayhi salatu wasalam tha: "O Zot, po kjo që ka tha shumë lehtë, na trego tha kush është ai tha që ta largojmë tha nga mesi in." Atër Allahu Gjeleshanu tha: "O Musa tha, si ta bëj tha një gjë të tillë, kur unë tha e kam ndaluar tha shpifjen, e unë tha të shpif? Po çka duhet me bëu tha? Mlidhuni tha të gjithë, pendoni tha bashkërisht tek Allahu Gjeleshanuhu
dhe inshallah Allahu Gjeleshanu tha këm me vafar të gjithë. Atër Musa u alej selatu e selam i mlodhi përsëri njerëzit bashkërisht dhe lutën Allahu Gjeleshanu hu për çka me vafar. Dhe Allahu Gjeleshanu vafali dhe lëshoj shi. Pra shiqoni çfarë dënimi të madh jep Allahu Gjeleshanu hu për kënd? Për njerëzit të cilët bëjnë shpifje mund t'i marri në qafë edhe njerëzit tjerë. Prandaj keni kujdes, se kjo është ajo çka më së shumti ne si besimtar musliman duhet që të kemi kujdes nga kjo. Flitet se Suleiman ibn Abdul Meliku, njëri prej kalive të muslimanve, i cili një ditë prej ditëve afër tij ishte ulur edhe Zuhriu, njëri prej dietarëve të famshëm të asaj kohe. Erdhi një njeri dhe Suleiman ibn Abdul Meliku i tha: "Kam dëgjuar tha se ti tha ke folur për mua tha diçka." Tha jo, tha Emirul Mu'minin, tha nuk kam folur tha o prisi i besimtarëve musliman. Kur i tha? Jo, tha, ai që kam ka tregu, tha, mu, tha, është njeri, tha, i besushëm dhe i sinqert. Atëherë ndërhiri, dietari i famshëm Zuhriu dhe çka tha? Shpifsi, tha, dhe ai që bart fjalë, tha, të huaja, kur i tha, nuk mund me qenë, tha, njeri i sinqert. Ke kujdes, tha, për gjërave të tilla. Prandaj, pasi kjo smundje është kaq e rrezikshme, a ka ilaç vëllezër të nderuar dhe motra të nderuara kjo smundje? Po, ilaçi i parë është e para prej saj është që kur të vinë dikush me një lloj shpifje, mos i beso. Pa me e verifikuar mirë se a është e vërtet një gjë e tillë apo jo. Siç thot edhe Allahu xhaleshanu në Kur'anin famëlar, ja e yuhalladhina amenu in ja'akum fasikun binaba'in fatabayyanu. O ju të cilët i keni besuar Allahu xhaleshanu, kur të vijë thot një i prishur me një lëng, verifikoni thot mirë atë. A është e vërtet apo nuk është e vërtet? Pra e para për të shëru këtë smundje është mos me i besu me njëherë njerëzve të cilët shpifin. E dita, mundohu që të ndalosh vllahun tënd apo motrën tënde nga shpifja. Nga se në këtë mënyrë e largon nga e keqja. Për arsye se edhe vet Allahu xhaleshanu thot në Kur'an, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ju jeni sot populli më i dobishëm çka keni ardhur në sipërfaqe të tokës. Po me çka? Duke urdhëruar në të mirë dhe duke ndaluar nga e keqja. E treta është ta urejsh atë në emër të Allahu Gjeleshanu. Për arsye se kush bën mëkat, lejohet që të urehet mëkati i tij. E katërta thot është të mos mendosh për vllahun tënd në mungesën e tij asgjë të keqe. Pa marr parasysh se çka të ka thënë dikush se filani folën për ti apo thot diçka, mos mendo. Po përkundrazi, mendo për vllahun dhe motrën tënde gjithmonë pozitive. E pesta është të mos përcjellish dhe hulumtosh për vllahun tënd asgjë, sepse Allahu xhaleshanuhu e ka ndaluar që të hulumtosh dhe çka dhe të bësh për vllahun tënd të shpifi diçka që nuk është e vërtet. Dhe e gjashta thot është të mos bësh edhe ti atë me të cilën nuk je i kënaqur nga ki shpifës. E ajo do thot të mos i tregosh as kujt atë çka e ke ndëgjuar prej ati. Mbaj në vetë vetën tënde nëse ke dëshirë që të jesh i shpëtuar nga ana Allahu Gjeleshanu dhe ana e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Si përfundim do të cekim vetëm një shembull që ka ndodhë në kohën i Imam Malikut radiallahu anhu. Imam Maliku në kohën e ti dietarët kanë thënë edhe njerëzit kanë thënë se deri sa ti e gjallë Imam Maliku nuk guxon që t'i japë dikush fetfa për çështjet e fesë, përveç se Imam Maliku radiallahu anhu. Një grua, pasi disa pranorve të Medinës u ka vdekur një grua, dhe këto e thrasin një grua tjetër për me ela gjenazën. Dhe ajo në momenti që ka filluar të laje, që ka thënë? Lavire, që ke qenë tek Allahu do të shojsh, se shka ka për të pësuar tek Allahu Gjeleshanu. Në këtë moment, dora e saj unë gjitë për trupin e të e grua së vdekur. U mundua që ta largoje asesi nuk mundte. Derisa edhe njerëzit kaloi një kohë bukur e gjatë, edhe njerëzit që ishin jashtë hinën brenda, kur e pan, u munduan edhe ata asesi nuk mundin dorën e saj ta largojnë. Atër tha dikush, shkoni tha dhe pyetni Imam Maliku çka thot. Kur shkuan te Imam Maliku tha, shkoni tha dhe pyetni atë gruan, a ka menduar diçka për atë duke e lar apo ka thënë diçka? Kur u kthien tek gruaja dhe i than, a ke thënë diçka apo ke menduar? Jo, tha, kam thënë, tha, për këtë lavire. Po a ke pa, thot, ti se ka bën një gjë të tillë? Jo, tha.
Atër shkuan për sërite Imam Maliku radiallahu an. Atër Imam Maliku tha, urdroj Imam Maliku tha, timshoni tha asaj 80 kamxhik. Për çka? Për shpifje në Islam. Dhe filluan që të mshojnë asaj, kur erdhen në momentin në të mshuarin e 79 dhe 80, atër dora e saj u largua prej trupit të vdekur. Dhe kjo si pasoj e shka vlezër dhe motra, si pasoj e shpifjes. Ataj njerëzit, kur e ndëgjuan këtë rast, me të vërtet thanë se, derisa është Imam Maliku gjallë, as kush nuk guxon që të jape fetva. Prandaj duke e parë rrezikshmërinë e madhe të shpifjes, ne si besimtar musliman, ti lutemi Allahu Xhelashanu në këtë muaj të bekuar, veçanërisht në këto 10 ditët e fundit, që inshallah Allahu Xhelashanu asnjë besimtar musliman mos më marr me shpifje, për arsye se shpifja është e rrezikshme për individin, për familjen, për shoqërinë. E lutim Allahun Xhelashanu që fjalët tona, veprat tona, punët tona të jenë në përputhshmëri me fjalët e Allahut Xhelashanu dhe fjalët e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Vetëm atëherë do të jemi të shpëtuar në këtë botë dhe në botën e ardhshme, ahiretin. Deri në ditën e nesërme, u lënë mbrojtjen e Allahut Xhelashanu. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا